Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Ik Bin Albana. Mirë se erdhët edhe këtë javë me mua Krishnik Ibrahimin këtu në televizionin të 7. Duke falendëruar televizionin të 7 që na ka dhënë këtë mundësi që të sjellim këtë emision që i dedikohet pikrisht vlerave shqiptare në diasporë. Të dashur shikues, do doja të falenderoj edhe ata që na mbështesin e që janë sponsorat tonë. Një falënderim shumë i madh shkon për sponsorin ton general, Hazrolli Unternehmens Group, kompania më e madhe në München e cila bën ndërtimin e shtëpive të banesave, ku mund t'i gjeni dhe të gjitha materialet punuese. Ju që kërkoni punë, mos harroni, ka vetëm një emër: www.hazrolli.de. Gjithashtu një falënderim tjetër shkon edhe për Sinanin GmbH, Strassenbau në München. Faleminderit shkon edhe për Fana GBR në München, kompania që ju mundson gjithë juve që doni të hapni një firmë, Buchhaltung, Steuererklärung, ku i gjeni dhe të gjitha llojet e siguracioneve. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për Hotel Queen në Tiranë, të gjithë ju që vizitoni Tiranën, mos harroni çmimet e lira dhe akomoditet ku tjetër pos në Hotel Queen. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për autoshkollën Gjevat Qerimaj në Stuttgart, që është vetmja autoshkollë e licencuar në Gjermani që ju mundson që të mësoni patent shoferin në gjuhën shqipe. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për sponsorin e orave Canon. Këtë orë që maj në duar është marka parë shqiptare. Gjithë ju që doni ta keni në dorë, klikoni www.canoniwatch.com. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për sponsorin ton nga Stuttgarti, kompanin Potera. Sanitar und Heizung Technik. Gjithë ju që doni t'i keni këto pajisje në shtëpi dhe që të boni këto rregullime, mos harroni, klikoni Potera. Të dashur shikues të emisionit tim, siç e dini, un çdo javë udhtoj në një qytet tjetër për të sjell një vlerë tjetër shqiptare. Ky emision i dedikohet pikrisht atyre njerëzve, atyre djemve dhe vajzave shqiptare që na bëjnë ndihemi krenar dhe që të themi jam shqiptar. E un kam mutuar bashkë me stafin tim dhe kam ardhur sot në qytetin e Hanoverit, ku kam udhëtuar 500 km për të sjell një personazh shumë interesant, sepse i kam premtuar publikut dhe shikuesve të këtij emisionit që pavarësisht lodhjes, stresit të stafit tim dhe timin, ne do sjellim për çdo javë një emër tjetër shqiptar që t'ja sjellim në ekranin tuaj. E këtë javë un kam ardhur për të sjell pikrisht legjendën e klubit të Hanoverit, për të sjell atë lojtar që na ka bërë të ndihemi krenar për shumë e shumë vite nën fanelen kuqezi, nën fanelen ton shqiptare. Bëhet fjalë për Altin Lalen. Un kam ardhur në Hanover për ta sjell 14 vjet ka luajtur në këtë fanel të Hanoverit dhe 15 vite pjesë e skuadrës son kuqezi, kush tjetër pos Altin Lala. Do e ndjekim një histori me të dhe do jemi në një takim dhe një intervistë ekskluzive në emisionin Ik Bin Albana. Mos u largoni. Të dashur shikues të emisionit Ik Bin Albana, siç e shikut edhe në hapjen e këtij emisionit, të jau kam nderin dhe kënaqësinë që të jem në Hanover tek një nga legjendat shqiptare të futbollit. Për shumë shumë vite komandanti i mesfushës së kombëtares së Shqipërisë, të futbollit kombëtares, asaj që na ka dhuruar më mirë herë emocione të jashtëzakonshme, njëkohësisht dhe legjenda e Hanoverit për 14 vite pjesë e këtij klubi të madh gjerman. Bëhet fjalë për Altin Lalen. Altin, mirë se erdhe në emisionin Ik Bin Albana. Përshëndetje, faleminderit edhe për ftesën dhe mirë se keni ardhur në Hanover. Altin, gjithë këto vite pjesë e kombëtares, emër i madh i kombëtares dhe i futbollit shqiptar. Na thuaj pak si ka qenë ndjesia. Ti je po për si çdo futbollist i cili ka ëndra dhe ato i realizohen kur vjen koha. Ka qenë dhe për mua një ëndër dhe një kënaqësi zakonisht e madhe për me përfaqësu dhe vendin tënd ku ke lindje rrit. Dhe kanë qenë emocione, shpeshe emocione të mëdha dhe sa herë që kemi pas ndeshje me kombëtarin e kemi ndit gjithë lojtarët ose edhe unë natyrisht po si ata të tjerë, dhe ka qenë një kënaqësi shumë e madhe që kam mbrojt. Kam pasur ëndër me thënë atë që është, por edhe një herë kur realizohet dhe ëndër me është akoma më bukur, kështu që ka qenë
jashtëzakonisht fantastike. Altin, kthehemi pak më mbrapa në kohë, në cilin vit fillove futbollin më gjërësisht dhe kur u bëre pjesë e kombëtares? Unë faktikisht kam lindë Tiranë, kam luajt, jam aktivizuar me klubin e Dinamos, relativisht në një mosh, ose me vonesë do thoja, nuk e di, 12-13 vjeç kam fillu, luja me ekipin e Dinamos, ku kam qenë dhe tifos faktikisht, që i vogël dhe në basa sajtu në moshën 16 vjeçare, isha pjesë e U16-ës, ku zhvillum një ndeshje në Offenbach në Gjermani dhe prej asaj kohë unë nuk u ktheva më, si që gjithë shqiptarët që i ka qenë, ju jep të mundësia të dilin jashtë Shqipërisë dhe u mundonin. Në cilin vit ka qenë kjo? Kjo ka qenë në dorë 1991. Në 91? Po, kam qenë vetëm 16 vjeqë edhe atëre ku kemi lujtë gjellëm 10 vetë nga 16 që ishim. Dhe më thënë që pas kuadrës jeli në Gjermani, azil, ba! Po, si 2-3, azil edhe e jo ka qenë diçka, si tush. Kur e këthejnë kohën në brapa me një fjallë, ka qenë, kemi qenë fmi, edhe nuk i kemi ditë qëfa kemi bërë, si më thënë, edhe fund fare, e morëm guximin edhe ndenjëm 10 futbolist. Ato vitet para ka qenë atëri shumë vështira, edhe s'kemi pas asë djeni në gjuhë, as mentalitet, edhe jerë. Kur vjen nga Shqipëria, një vënd që ka pas një diktaturë dhe ka qenë qdo gjë mbyllur, vetëm që a shikonin futbolin italian, ose futbolin kur ishte kampionat evropian ose botror, dhe me një vënd të huaj dhe ka qenë me vërte një sfidë e madhe, por kur jeri i shfrytëzon këto raste, ose jema aventurier. Po pastaj si ndodhi aty? Me kombëtarë të trish, po, vendose trish në Gjermani, si thush. Po. Dhe u inkuadrove në ndonjë klub këtu fillimisht apo? Me 37 muaj jo. S'ka rrit se na kanë transferuar nga në ndan në për kampe. Ku ishin kampe azilantësh dhe nga aty na kanë shumë një katun. Unë jam origjinë nga Mirdita, Ville, se ati ka kishtë e ma te për shpia, se sa... Se sa nga të ka të më një gërë qumë. Po, edhe vërtet, edhe... Por aq më te për, që edhe gjuhën se zdinin të orientonin, me asë një vend me ishin 16 vjetë shveç, edhe dilin bonin me një fushë të kjusë tërvite, ishin 4 shokë bashkë. A ka qenë dënjë nga lojtarët e bashkëkomtarës? Apo nga ema që mund të njënë? Aty jo, fatkesish nga ta shumë, dikush e la, dikush e vazhdoj, pastaj... Dhe më dhe ti vjeto? Po, ka qenë dhe një dy lojtar, një shokullin që nga lujtë Jutë Mirmeta, ka qenë portier, kemi lujtë të bashkë në Fulda, dhe Armando Zani ka lujtë edhe i Braunschweig ka lujtë dhe në Regensburg, Magdeburg, edhe i arriti të luan të dherën në ligën e dytë, kështu që kurse tjertë natyrisht e kam me disa akoma kontakt dhe kështu i mori rrjedha jetës. Në fund fara pastaj unë po aktivizoha me grupë mosha dhe Borussia Fuldës. Në Fulda? Në Fulda. Por pata dhe një skuadrë për para, një skuadrë në ligën e 4-të për moshët e reja, grupë moshët e reja, unë 16-a mos nga bojë dhe aty kemi luet dhe gjysë viti dhe pastaj aty shënum golla, luet dhe ishin 3 portierë, një mesfushore dhe unë, dhe fitum shumë loj me bindëshëm, si me thëmë, dhe ramë sy dhe atjerë erën funksionerë të klubit Fuldës, cilët në morën ke grupë moshat. Grupë moshat e Fuldës ishë në atë kohë, Oberliga, o që nga atjerë ishe liga maj lartë për unën djetën, dhe aty vazhdo me aktivizum, aty vazhdo e rrida karierës, me vështirësi, me dëmtime. Lala, më duke këtë histori nuk e ka dëgju t'i kush ndojherë tjeder, saj përket në media, nuk është e dëgjume? Nuk e di se jam e sigur, edhe kam mund t'a kem të rëgujt në detaj, se di edhe se maj mënd, po t'a them ty dhe shi. Sa ka qenë e vështirë, Lala, në atë kohë? Në vitin 91 ti ishe 16 vjeçar në Gjermani dhe të luftohesh ndoshta edhe për mjetes. Shumë e vështirë pavarësisht se Gjermania i ka të gjitha kushtet. Po. Si thojmë nuk le të uritur, si thonë, ti jep një stres. Kemi qenë në azil, se për ne ka qenë gjithçka. Ne kur vjen nga një vend i varfër, je i trajnuar për një gjë. Nuk ishte diçka që fleshin e katër veta me një dhomë, si ishte në gjë. Ngrohje kishe, me bot dush, me hëngër.
boxe. Mjafton të vla. Aq pastaj, pastaj nuk është edhe diçka që kishim pretendime. Edhe kjo është diçka, po me kalimin e kohës natyrisht i shef edhe njeriu do të integrohet. Mësum gjuhën relativisht shumë shpejt edhe pastaj u inkuadrum edhe me klubin e Fundes. Aty ishim kontakt, po prapë e vështirë ishte. Ne qyteti i vogël. Qyteti i vogël ishte edhe diçka që ne kërkonim diçka edhe më tepër, të lëviznim diçka. Për fat keq nuk patëm mundësi as me bë në mësimin e profesionit se nuk u lejonte si asnjë kërkues. Kjo ka qenë ca rregull që ka pas Gjermania dhe ka dhe sot bile si për mua janë gabim kur vjen në një vend dhe tjeve mundësia sa të integrosh. Po pavarësisht se tash i kam mësuar më tepër gjerman, po sidoqoftë atëherë ka qenë kështu dhe unë gjatë ndryshimit nga unë 10-a ke ekipi i parë, atëherë ne u punësum të tre lojtarët. Njëri bëjë u këthim Shqipëri, njëri vetëm me dy vetë ke ekip klub dhe unë paralelisht kam punu 3 vite e reshtë. Në të njëtë në kohë. Në të njëtë në kohë dhe punoj atë 8 orë punë dhe pastaj kisha dhe servitje mas dite. Edhe ka qenë në vërtetë, se kam përdoqëri që të bëjmë një ditë profesionist. Dëshira është e madhe. Po, s'kam e du farë dhe kam qenë disi kërkus, po edhe situata ka qenë e keqe, kemi një klub aty në Borussia Fulbilis, trajneri që kisha në 11-ën, u boj trajneri ekipit të parë, nuk më dha shumë mundësi të luja, po unë prapë nuk u dorëzova. Mas 2 vite kam luajtur edhe 5-10 ndeshje oficiale në ligën e 7. Nuk po, ja Liga 7 ose 8, nuk t'i që... Po asë njëherë pa i humë shpresat që... Jo, vetëm i kam dhëmë gaz, i kam dhëmë zorë, si i thoni ju, po sotë, kështu që... Dhe... Ajo më ka dhëmë edhe një farë shtymje, një farë shprese. Unë dëshire ime ka qenë natyrisht me pa, gjithmonë hap mas hapi. Dhe në basë asaj, kërë fillova, mas 2 vitesh me lëjtë në formacion, u zhvillova dhe panë nga trupi, se kam qenë dhe i vogël me të në dhe qesh, kjo që jam rritash i dhe... Ja, akoma, ja i vogël, të më thënë... Falem dhe që ma thënë se kisha akoma. Edhe në fund fare, nga ty, patëm një sezon ose 2 sezon e shkëllqyme, dollim në ligën e 3 dhe nga liga 3 ishim gati për medaj dhe ligën e 2 me Borussia e Fulbes, atëherë kishim një grupë shumë mirë, dhe... Unë faktikisht u paraqita edhe shumë mirë dhe pata edhe disa oferta. Kur erdhi oferta para nga Hanoveri në 96 dhe për mua ishte diçka shumë e madhe. Dhe jeshtë se kisha për llogari që do vinte një ditë që mund të kërkonin klub profesioniste. Atëherë dhe trajneri që ka qenë në atë kohë në Hanover ka qenë edhe në Hessen, kontarën e Hessenit. Si që Republika këtu ke u 21 dhe më kishe gëmullu veç 2 herë aji. Aji njihte dhe kishe shumë besim ke unë dhe aji tha unë do të marrë. Para se në bolitar i formacionit, unë u habita dhe dhe një motivë, aq më tepër që okej, unë kam prapë shance dhe i dhash zorë dhe në shkujt edhe kontratën, lujt edhe një sezon të mirë, në basë asaj të biles pata dhe basit kam në shkujt në Hanover, kam pas dhe nga Frankfurti, atëre Frankfurti që në ligën e 2 dhe po dilë e ligën e parë, ofer, po vetë unë kisha në shkujt dhe nuk i rash pishmanë. Në cilën kuter dhe oferta? Tu ka qenë në 97. 97. Oficiali më thëmë që u bërë pjese... Po, e kam në shkujt kontratën vetëm unë në basë sezonet, se dhe Borussia Fulbes atëre kishte shanse për me dalë në ligën e 2 dhe ata së më lanë në dimër, të shkoja në dimër dhe unë shkoja në 98. Ka 98 dhe dhe në 2010 kam rritë pastaj në Hanover. Pastaj edhe shërë. Pjesa tjetër për me të regu ka shumë detaje, lëndime. Kam pas edhe lëndime shumë vështira, po kam qëllë dhe vetë, edhe prindrëve si kam thonë asë një gjome e fjallë, sepse edhe jërë... Sigurisht shqetsime. Edhe shqetsime dhe dhe nësi nga të dashme i bom me rahësi, me thonë. Edhe këto kishe një gjithë njona që kishe qenë me këto, kësi thoni, u kruga. Me karoca, jo me këto, në bajcët, patërica. Patërica, po. Se ti kje jetu dhe në Tiranë. Edhe, atere, edhe më thanon e ime atere, që është kjo fotografi? Je dëmtu dikuj, ta shë edhe ka vite, që ka marovi, shkryës, në thonë. Sepse nuk e dinin. Nuk e dinin, për mos me bëdhe me rrath. Po në fund fare edhe jërë, ka pas bështisi sa të dush, po. Fund, kër i jep një këthen kokën dhe shef rrugën që kemë bërë, mëson që
zot më dërgoj si gjë për atë ëndër që ke ose për dëshirën thjesht do të më edhe më kom tok, edhe kur bën hapa sipër se sa më sipër kur vjen poshtë më shumë vritesh, më shumë dëmtohesh edhe vritesh, po në fund fare vetëm kjo ka qenë ajo. Ajo, po themi rruga ime që kam pa unë pa e ditë ose pa me vedie, po thjesht vetëm hamba sapi, shkallë mas shkallë edhe kështu kam arrit aty ku arrit, si me thonë, dhe këtë ja sugjeroj edhe shumë letarve të ri, ose për nuk ka një ide kjo vetëm sport, po në çdo fush, është diçka e rëndësishme, ka disfata, ka probleme gjatë rrugës, po vetëm duhet me qenë i qartë edhe natyrisht që nëherë ke dhe momente të vështira, po prapë nëherë del djeli, kështu që... Altin, 14 vite pjesë e Hanover 96. Jo vetëm që je ikona e kombëtarës së Shqipërisë, por je edhe ikona dhe legjenda e këtij klubi. Si të ka bërë të ndihesh si shqiptar, ti je një emër kaq i madh i këtij qyteti dhe i kësaj skuadre. Me thënë atë që kur kam luajtur futboll, nuk kam prit diçka mbrapsht, si më thënë. Unë kam marrë edhe nga futboll dhe kam dhënë edhe kam marrë, në sensin anasjelltas, domethënë ke kontrata, ke gjithë shka, po nga që kam rrit dhe aq vite këtu. Edhe jam mundu me qenë autentik, jo me lytë role, se shpesh edhe futbol. I ke qëndru shumë besnik Hanoverit, me jashtë një përjashtim kur je u azutek FC Bayern. Jo, e ka qenë fund fare, e ka qenë. E, në fund? Më thash po iki jashtë shtetit, se këtu në Gjermani, Bayern e qënë si jashtë shtetit. Bile së për është bom pëllje, loja fundit që këtu në Hanover, e thash edhe si me thonë me hajgare, që venosëm e hik një vit jashtë shtetit. Edhe shkohat e baje. Edhe gjithë përpozat qeshen, ajo ka qenë punë farë, po. E kam di vete në vërtej mirë, unë kam marrë në ligën e dytë këtu, kemi luajtë 4 vite në ligën e dytë, kemi dalë në ligën e parë dhe skuadra... Bravo. Skuadra gjithmonë ka pas e curi. Dhe me thonë, edhe unë kam pas, ku kemi dalë në ligën nga ligën e dytë, ligën e parë, kam pas 4-5 oferta, por në fund fare, dhe kjo që kishim arrit dhe këtu ishte diçka fantastike dhe nuk doja ta lëqoja. Dhe fund fare, me presidentin kam dhe relatat mira dhe thash shanset e mija ti shikoj prapë këtu dhe nga ty u boj qartë për mund qovë se të lujnë profesionalizm atere se ndaj e edhe si vjetë, po nuk funksionove ose ka pas dhe traj njerë që më kam pa në mënyrë shpektit skeptike, po pas taj ka ndryshu prapë mëndje në sensin që A ka qenë kjo artin pjesë e karakterit tënë, dhe më thënë edhe të poplik tonë që ne kur i besojmë dikuj, dhe më thënë japim atë besin e shqiptarit edhe nuk e traktojmë? Jo, është edhe kjo, dhe më në shumë, me të nëte që është shpeshe edhe në qytet, kur dalë. Sepse se ke traktu asë një erë? Jo, edhe mënyra e lojës që kam lujt, i përshtatet dhe pak mentalitetit gjerman, se unë s'kam qenë gol shënus. Golin ti në Bundesliga ka vërë vetëm një gol, kurse në Ligë 2 që harrojnë shumë kam vënë gola, po nëse kjo janë relative. Po për çdo herë ka shumë njerëz ose gazeta shumë për çdo vit ditën e golit, si më gjen ditë lidhje. Thjesht në fillim kam më tepër këtu që edhe njerëzit kanë respektu dhe më respektojnë jashtëmasë dhe unë këtë gjë si kam prit me thënë atë që është, me qenë sinqert. Nuk është që tash do më shohin me inat ose ku diun, se s'kan edhe nuk kanë edhe pse, po fund fare e shikoj që edhe me tifozët, ose kur hecën keq klubi, nga që unë kam qenë dhe më tepër luftara, kam qenë shumë dy luftime, thonë gjithmonë, vishi këpucët dhe lujtë prapë një fërë futbol, po nese. Edhe shohë me vërtej një dashamirësi që se kam prejtë, me thonë atë qeshë. Se kam prejtë edhe herë, ne sportistat janë dhe numra. Në një farë kohë ti jesi bingo, pastaj vjen numri tjetër. Edhe, aqë marrëve këmë. Marrëve, edhe duhet një qenë dhe sinqerë me këtë gjë. Pra ndaj, pra ajsa ku që ti lunë ose bënd një qka bëhe mje, ti eshe dhe serios më punë atere, gjdo gjë vjen automatikisht. Që ke pastaj tra njera që të dunë ose ku di unë, që ose ti mundohesh të bësh një qka edhe njerë. Serioze atere, për kotë gjatë, keme pas e curi. Edhe keme qenë stabil gjithmonë. Po. Në cilin vit anti nuk theve pastaj në Shqipëri që t'lush? Dhe dhe në 91 u arratise, u shkrujt e azim, në cilin kohë të erdi teza pastaj? Edhe kjo ka qenë diçka e lezeshme. Unë ka pas lujt me fundin atër ishim vënd parë.
Dhe kunati im dhe trajneri Suleman Mema, që është futbolisti Tiranës, futbolisti Tiranës ka qenë herët me fjalë, ka pas zhvillet ato goditjet, i ka pas zhvillet shumë mirë, me sa di unë. E ka pas afer dhe ka qenë trajneri ose njëshit, dhe i ka thënë, shife se kam kunatin, këte po ndeshi, se po lunë ligë tretë dhe është duhe aktivizu, mirë, okej, okej. Me zë, hajtë mo, ta marë, mos ta marë, tha hajtë se po e marë, mi felç. Hajtë se po marë. Unë kam pas lukët e gjata, kaqovele, edhe trupit dobe. Vishplum. Jo, dhe vishplum, ja. Ka qenë modern atere, do t'a tregoj një fotografi. Dhe t'a regazuruar. Sa i gali, se ato gjithë shqiptarë dhe shqipmi, sa e në demokracia, fillum në lanë në flokët e gjata. Va? Ajo është e vërtet, që ato ti se ti e ke qenë dhe humorist dhe je humorist. Ato s'po t'a marë për i nati. Kam shku në ke hotel, ka pas dy motele, nduke da tre, Gjelin Musa, është një mik shumë i mirë, për mua shqiptarë një mirë, si të një prejkendve. Prejkendve? Po. Edhe, ke Gjelin i kemi qenë aty, dhe ku kam shku, ke shkallat, shokun të rajnjerë, në njëfësha të rajnjerë, se kam qenë dhe tifozit, ku kam qenë i voli, shqipësha, e ma isha naturisht, me qanë kra dhe, dhe lush me një ekip, u ishte njëshin me një ekip dhe Gjelin Musës, që ishin shumica me prejardhe Kosovës. Tha shumë, presor, i tha shumë, tha më kjoj po, tha, ato ekipi Kosovës, tha, është aty, tha, me fel, me i dhom tjetër. I tha shumë, jam Altin Lalla. Altin Lalla, tha, i pa më këshu nga kama, tha, ku ma ka sjell më këtë kjoj, tha. Nesi, sa për dhe sërvitin, i fel, sërvitin e parë, më kam që isha top fit, me të në të gjesht, i dha shumë, si sërvitin këtu? Mas 5 minutës më thamu, së më majtë i në emri, o që në hajtë e më thamu, si e ke emri dhe herë, ti më nashë. Më thamu, së që e ke keqë ta, po ti ta me ti e regullum këtu ta, onë dhe lekta ti e nga fillimi, që t'lim prej fillimit, që ti shohën se mos bëjnë kontrata e shohën. Edhe pas e dhe të fusi, të shohë, ok, e thash, në qofse me që ashtu i thash, në fund një pjesë loje, se kam dëshirë dhe me lujtë, ok, do të fusi ta. Fund fare, minutën e 16, nuk e di, i gjeti 16-65, thot hajde... Futur loj, unë flukht e gjata, ato uniformat e komtarës dhe në vitin 2000, dhe shta ka ka Armando Duka, a i na i ka regullu uniformat, se unë i ka, o i ka pas XXL, o ku ti unë, kjo ishte dhe uriste ishi, e? Ato se... O shumë blaj, o shumë po, ka. Se mi qenë të namur, jo përësysh, flokë dhe ishe këshu, vetëm se mi qenë ishë kopa, dhe mes nese, po... Fute më në lojë me fele dhe ja, zorë se me thëmë, humëm 2.1, duhet 2.0, ka qenë atëre balla kjo generalë me fele. Dhe duke bluit me një ditë para, se lunë dhe komtarë e këtu në Hanover, atëre ka bluit kanë humë 4.3, biles minutë fundit, ne bluit një ditë para në Braunschweig. Dhe e kishtë të pa këto trajnjerët e komtarës, Astrida Finzi dhe Farok Sedini. Farok Sedini ka qenë ke Dinamo dhe një njëhit e mu. Nësi letari Dinamo, si që i vetëmi që njëfte nga to, dhe këto letarë nga tim, Lavki, të tjerë, ishin pa ku shika këmë në flokë gjata. Nese, si për fundim, kjo ishte neshja ku më panë mu ata, në basa saj neshja kishe, këna unë e më aktivizu në Turqi me një deshe emisore në Antalja. Dhe atëherë, ku shkojme komtarë një përë... Në cilin vit ishte ka? Ka qenë 97-ën. Mos nga bojë, fundin 97-ës ose fillimin 98-ës. Ka qenë një anarë më duke, nuk e di anë një anarë, anë vjetorës, se janë forti sigur, me thëna dhe qeshë. Tu këtë e kam arrubile, se du të shofë. Dhe aty si tush u inkuadronë. Dhe aty shkova me flokë shkurtra, aty pas taj isha në rezervë, u dëmtu, Afril Tolle ka qenë futbolist, ka lidhë me Tiranën, shumë e në Partizanin, u dëmtu a edhe në futi trajnjeri në pjesën e dytë, mos nga bojë. U futa në lojën pa emocion, me thëmë, kisha pak emocion, po jo frikë, si me thëmë. Dhe funksionojë qdoj gjithë dhe ne fitu më 4-1. E ta shi, shofun, da ishe të ndeshi misore, shofun në aty në doma dhe qveshjes, me alti rrak në prap, duke festu, i thashe, shau bomë, më bujë, që jena bu kampion bote, a kjo është. O, bude Allah, thëmë, u kena fitu njerë 4-1, kena lëti me Turqinë, e për një mregull, i thashe. Pas ka marrë me kam të marrë me këllë, edhe atëherë janë njësi, pas taj patëm dhe një turnet tjetër në Malta, mos nga bojë, dhe aty më tepër thënë se më konfirmova si letar, dhe prea në sajtë me i fele me Astrida Fizi ka qenë trajnjeri parë, shumë trajnjeri mirë dhe kam pas me vërte, kemi pas një grupë mirë, Shqipëria sa kishe fillu me... Me lullzu. Me lullzu pak, si me thënë dhe nga nga futbolistike, se dhe me kishim hip, jemi në emi shkolla e asaj kohë, ku ka qenë regjimi diktaturës, kemi pas disipline gjitha dhe në basa sajtë ka ndalë edhe shumë letarë tjerë. Me i përmenë gjitha shi edhe
ti që ndjekon. Kështu që kjo ka qenë, kanë qenë ato hapat e parë dhe nga aty pastaj jam aktivizu po thjesht çdo ndeshje. Një referim nga zakonshëm Altini, fillimi i karrierës dhe i kësaj i këtij emri të madh shqiptar të Lales, një refim që mu më emocionoj me tonë drejtë dhe nuk të ngacmova edhe nuk të ndërhyra sepse po e shijoja dhe unë këta dhe mu më bënë qudisë se unë zakonisht flasë më shumë jam duke pretë da që i demin shikus ne do shkojmë edhe me një pjesë të shkurëtër marketingu edhe me pak humor edhe do rikthehemi me një refim tjetër se do e pysim, nuk do e lojnë ka qenë hatë legendën shqiptare të futbolit që kam kënaqësi që e kam në emision sot Ati lanet, vetëm pak minuta dhe dhe kthehemi pas pak. As vot vjen morë, po atë si ma mënë këtë pytje, shkakisi e i mërzitën, gjyrë shkakom si jam i mërzitën, qysh më smekon i mërzitën. Punë më t'i hovan pa u shtelë, punë tonë vitin e konë, punë më t'i hovan pa u shtelë. Se pa t'i hova më kënë? Punë rëpë të rova, me që të tonë të rëve të rova. Të rova me që tonë të rëve, rëpë të rëfnisë të rova, qysh pa t'i hovan. Bani hova se ton vitin e gotë kena punu në bashkëdhjel të menzit të prejt me shku në Kosovë mi hargju që të pare në dosë pa të s'ko dosë pa pasë kajtë bani hova s'kivu në të tjerë me punu ton vitin kom punu po të në bashkëdhjel s'kom pjohën firë pa shku në bashkëdhjel për mi vlerë pare për mi hargju në dosë në Kosovë Tërë, s'ko pas ku mi arqimu ato pare. Pa t'jallë o këm punu. Hej, o buklerë. Hej, tonë vitit i këm grumullu pare 13.000 euro. Për dosëm të vlau temë, për mja paguj të restorantin e dosëmës. Tërë, 13.000 euro më ka njët palu me të rëbija. Katra një muna jama, katra një muna, se s'ki për të ku mi hargjum, një kinja rojnë jam ku mi hargjum këtu. Këtu na i grumëlloj përët nga kohët në unë ato në vitin veç me shku mi hargjum në Kosovë. Tash s'ki ka mi hargjum, unë e s'jëm pësu për të milion përët mos mi hargjum. Unë jëm pësu se ti grumëlloj përët rap me janë që në Kosovë, me ti borë roshë kumbla bëtë sa ta për një natë. S'ka burë ma që natë ku shkanë, një kohë ku me shkanë. Një kohë ka shkojnë burë, si vjetë, s'ka ndosë, ma nuk mojnë kur gjoha henge. A ka për satë, ma gjina, shpirë një për pumak putin. A ka për satë, ma gjina, kur e shëti, si vjetë, ata prënorë të ndosë, ma e të restorante, ku konë shërët vjetë, kur ja vjetë fshe, 13.000 euro për një dosën ju kesh keftyra. Ku, e si vjetë s'kanë kuj morë. Dy herë dit ka 15.000 invitation se i bëjshin 2 dozë ma bëtë para dit e pas dit e i bëjshin 2 dozë ma a kur e me dhën gjirojnë zotit i kanë posë veç 3.000 euro për dozëm 3.000 euro për dozëm i kanë posë shpenzim gjirojnë zotit kur shkabojnë ata që 20 vjetë jetë mësu mi mor ka 20.000 euro në dit tash nuk e kanë kur një kur Shpirë dhe të në putin njëroni jatë. I mërshin 30.000 euro në ti. Gjënoj zotit buri kanë posë veç për qdo dosëm i pojshin veç 2.000 euro shpenzim i kanë posë. E këtajna i mërshin 13.000, 14.000. E me 300 euro shkoj të i blejke 20 kila peshki i blejke 30 kila pleskavici i blejke me 200 euro
Ti shit këtë i ndozë 15.000 euro, mo. Gjena o i sotit mur për da. Gjena mur. Ta shkët këtë vit, ka me të mor molli me dojnë mra për restorantit e me edhe i erën stërvin. Që është një vekë e restorante prej mishit prishëm. Gjena o i sotit. Gjena o i sotit, s'ka më kushkon pa gjena. Veq, ata mlimen shumë shpirt, mlimen veq kamarirat, se ata të shkretit me një orë gjumë. Me një orë gjumë, jaron jam, i vërshin 20 eurot të shkretit, e punojshin të njotën, të ndinë të bocë. Qata mlimen shkretit, qata për një me mlimen zamër burë, se punojshin hakikant, hakikant. Për nërë, e restoran të dojnë, gjenoj zotit për ta burë, s'kanë gjena mlimen. Ku kina milionat kërpjetit porët bocë? Jena mësu mësovën shkujna mja qitë muzikës dojnë 1.000 euro 2.000 euro Komptarë të shkretë dojnë këndërshim dhike nura letë 11 të gjithë se kry këtë dosmen Gjenapur, i mërshim 4.000 euro Gjenapur Gjenapur shpirëdi me takë pu të pur Qërë na punojnë po është ditë të tonë ditën e kodë jaron jenë benzimorin 100 euro Hata për një ure gjithë si mërtit 4.000 euro, burë që në ojë zotit me takë fuqë shpirtit, burë. Shpirtit me takë fuqë. Jënë sotit e takë nuat kongën e lullia jënë me limona, kush ta ka i notin. Tash, ata du të mjaknu që të kongë du të mjaknu vetit du të mjaknu. Së s'ka kujna mjaknu. Se jënë sotit në aknu neve, tash s'ka kujna knuj, mjaknuj me zi vetit. I veshë 4.000 euro për një orë gjithë, por që dojë zotin. Ska të alë ku i morë. Ta të puti shpirtin. Një djali miqës e ka rezervu këngëtorin e thiri për kaporë. I thënë shumë a kaporin, mos i së ka pojë dosma. A ti shka i thënë, ta hajtë e mere televizorin të shmija, ta se e komplet televizorin. Së që dojë zotin, po. A ku mos me dojë që nga si vjenë. Frizer honit është, krejt ato si ka një ja u bëjshin grad me fljokt. Krejt mshel, jaronja, krejt mshel. E që është njëmë se ti njëra gjosht, sa po me të që është. Njëra gjosht e që një zë mërëshe. Të kushtoj këtë 250 eur. Vish njerëja që t'ke sprej bzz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 z
zëtër, o ka pas në zëtë të këna që kësh pjende. Ja një pëshëndishin e ta zëtëve, po da, nuk të lëmë këmë shpje. Pes herë grumë të me një avë dhe ashke me e gju, me e po frizurën, pes herë ka 50 euro. Zhino e zëtë, tash s'ki ku i qëna dhe pare. Zhino, bujë. Shpjerni me të putë për një gërbendit, kjo është e rëndë, shka në ka ndodhë shumë. Kjo është e rëndë, këto nuk e kupton gjithë kur po të. Këto e kupton veç ata që punoj një bështonde. Veç ata, e për një suneti i vjetë, mu ka kënoj shpjerni për gjarrohet me aja 500 euro. Mu ka kënoj shpjerni restorantin 6.000 euro për jore gjysë, bankendit që e këna mu. Më të kënoj shpirti, që kja të kënoj që shpirti, a si vjet? Si vjet s'ka për jo, s'ka për njeve të zonë. Pa dozë, pa dojt, pa gadojt, pa u fri, pa në kjene. S'ka, pëm, pa urtim. Ha, që më nukar të bëhet mirë? Bëhet mirë, amam, s'bëhet mirë, pa u... Nuk bëhet mirë për njetë gërbetit, bëhet s'ba u bëhet që të sanë. Si të bëhet që të sanë, bëhet mirë. Se na jena ka vuj nga në shpirt për i ti në zandëm. Nale ka mirë, nale më ka thëm ka mirë nëse po këtë një gjizu. Nale, nale më ka thëm ka mirë, nale po klion. Nale, më më klioni, po klion. Nale, dojnë të leoka, pa është jemë. Put, dojnë të leoka. Dojnë të leoka, dojnë. Da shumë shiku se u rikëthim me pjesën e dytë me të madhen legendën Altin Lala që shumë vide me edha ato emocionet e jarëzakonshme në fanelin e Kombëtares dhe me shumë skuadra ku ka lidhe. Altin, tashmë nuk je pjesë e Kombëtares Shqipëris, tashmë je fokusuar komplet në gjëra tjerë.
Si e shë kombëtarin e Shqipëris në krahasim me ato vite kur ke luajtur ti? Natyrisht me ardhen edhe kombëtarës Kosovës, numër lojtarëve natyrisht që është i kufizum. Është kufizum pak. Se ishte një pjesë shumë e mirë e kombëtarës Shqipëris, arpurje nga shqiptarët Kosovës, cilët kanë luajtur jashtë ose edhe brënda Kosovës. Për këtë fakt, natyrisht, ne kemi dy kombëtare. Unë do kisha dëshirë të kishim vetëm një kombëtare. Do kisha dëshirë të kishim një? Po, natyrisht që po. Po, do vidhe ajo kohë, edhe themi që edhe ne ta përjetojmë këtë gjë. Dhe ishte emocion shumë i madh. Dhe shpresoj që të vijë ajo ditë. Por, në fund fare, kombëtare Kosovës më ka surprizuar jashtëmase. Jo për faktin që surprizuar që Kosova nuk ka pas futboll, por me një kohë kaq shkurtër, me një frym aq pozitive dhe me një dëshirë dhe nga shikuesit që ka qenë një energji që e ndin deri në Gjermani biles kur nuk Kosova e jashtëzakonshme, kështu që kombëtarja e Kosovës ka bërë jashtëzakonisht mirë, kurse kombëtarja e Shqipërisë natyrisht pati edhe pak disfat. Nuk pati edhe fatin me trajnerin Panucci, i cili për mendimin tim ishte më tepër humbje kohe, por tash edhe Shqipëria ka prurje nga grup moshat ose po themi nga shqiptarë që luajnë jashtë Shqipërisë, kështu që shpresoj që të dyja kombëtarët kenë vazhdueshmëri dhe ta shpresoj edhe nga kombëtarja e Kosovës shansi shumë e madhe për me u kualifikuar. Altin, a mendon që krijimi i skuadrës Kosovës dhe si thosh fokusimi i këtyre lojtarëve shqiptarëve nga Kosova tek skuadra Kosovës ka krijuar këtë dëm tek Shqipëria? Natyrisht që po, do të marrim gjithë lojtarët që ka tash i Kosova, gjithë ato prurje, gjithë ato lojtarë me cilësi, natyrisht që po. Po të ishin, kishin qenë bashkë, plus dhe shqiptarët e Zvicrës. Do më është që shumë. Ate do sinonim për gjithë finale. Do nërim. Nesër, se ne jena edhe pa po euforik, do kishin dalë kampion botë, do thonim po. Me vërte dhe jarë, po ta marim gjithë që kanë prearën shqiptarët, do lëmë shumica që lëmë për Kosovën ose dhe për Shqipërinë. Po të ishim një, do ishim shumë herë më të fortë. Altin, cili mendon që është një lojtar, si thush, tek skuadra Shqipërisë që mund të zëj rolin e Lales tani për tani tek kombëtare? Jo, më s'e di. Lala u bë viti që ka lënë futboll, kështu që kjo nuk ka nuk lën shumë rol më tepër, po unë jam i atij mendimit që gjithmonë ka gjenerata, mbas gjeneratash ka gjenerata që janë grup i mirë, i cilët kanë vazhdueshmëri të mirë. Ka gjenerata pastaj që ose ku ka dhe pak problematike luhatje, disa e lejnë futbolën, disa tri vi, tërsa të kombinohen, duhet kesh trajnere, duhet përputhe shumë gjona bashkë për me qenë sukseshëm, se futbolë është skuadrë, me fjallë lojë skuadrë, dhe skuadrë dhe të funksionoj, ekipi dhe të funksionoj, kështu që kjo është, se kam mendua se jarë që edhe jarë, gjdo njeri është i zëvënsushëm. Mendoj që është i zëvënsushëm? Pa tjetër. Altin u bë koqe, do më thënë, natërish nuk luan më futbol, një veterani futbol, për njëtë njëtë në kohë, po ke zhvilluar edhe një biznes në Kosovë dhe në Shqipëri që ka një emër shumë të madhë që është Rosman Lala. Si erdhi deri tek krijimi kësa ideje që të hapësh në Kosovë këtë linjë të salonëve dhe ose të dyqanëve që përmbajnë këto elemente të bukurisë? Kjo ka lidhje edhe me futbollin, nga që presidenti i klubit Hanovrit është shumë mik me pronarin Dirk Rosman, dhe aty lindi ideja. Dhe ku kam qenë me kombëtarin në atë kohë ku luaja futboll, sa herë bleja shapun në Shqipëri, nuk funksiononte edhe aq mirë. Do të thotë kishim të dash të gjithësisë të mirë. Gjysma e shampos me hudhën kokës dhe me bë pak shkum. Pak shkum se nuk u bë kjo shkum. Kjo nuk është zgjidhje dhe thash një ditë dhe nis kësaj pune dhe pata edhe fat që edhe zotëria Dirk Rosman e pranoi këtë gjë dhe kemi filluar që nga 2019-a. 2019-a fal në Shqipëri dhe tashmë jemi edhe në Kosovë me 4 dyqane, kështu që shpresojmë edhe aty të rrëjmë vende pune, cilën produkte të mira në Shqipëri dhe Kosovë dhe është një win-win, si të në anglisht, që edhe ne cilën treg produkte të mira, plus dhe punësojmë
në bëllet taksa dhe gjithë një shprejnë. Që desha me thënë që pavarësir që ke një, ke luajtur këtu edhe nuk e ke arru as njerë vende që edhe ti investosh edhe të kryo. Si të bënë një kjo ndjesi që ke mundur prapë edhe në këtë mosht ti japësh një mundësi Shqipërisë ose njerëzve që të punësohen edhe që të cjesht? Gjdo gjë do dhe kone vetë, po të shohë është edhe vëndin e lindjes ka nëjtë për para, dhe më Shqipëri ose Kosova. Janë duke bërë hap mas hapi, shpresojmë që bëhet edhe më mirë dhe edhe kjo është një si thosh një pikë ujë në oqean, por oqeani bëhet nga përbëhet nga shumë pika ujë, kështu që të ishte vetëm një diçka të plus për këtë. Në Gjermani quhet Rossmann kurse Kosova dhe Shqipëri ke vënë këtë lala. Pse? Jo, Rossmann lala. Jo, në Kosovë dhe në Kosovë kemi lënë Rossmann. Ah, do të thonë që në Shqipëri. Në Shqipëri ja ke vënë lala, brapo. Ai deshte, unë faktikisht nuk kam qenë i asajt, me vënë emrin tim, okej, okay, ai ka besuar që emrin do ndihmonte disi, po unë i kam thënë atij, made in Germany është me fjalë marka, marka më e mirë, si më thonë, s'ke nevojë me vënë emrin Lala. Se dikush thotë, kush është kjo Osman Lala, thotë. Rosman, se arë, e dhe një herë e kam thëmë për shaka, po ku është këj emri në për të dyqare këtu si të kam pa, po. Eshtë, jo, edhe jërë, një qka pozitiva. Altin, tashma je edhe menager futboli, ma dje edhe shumë i fuqishëm, si po esë në këtë pjesë? Unë faktikisht e kam njësë edhe klienti i parë, ose futbolisti i parë, së mund të klienti, se është edhe pak lidhje ma ndryshe me Milot Rashicën. A ishtë tashi për momentin një temë një cili shpresojmë këtë një lëvizje. Dhe është diçka shumë interesante se në Milotin me u bëmë edhe vite që punojmë bashkë dhe ecuria e tij është diçka që më bën dhe më krenar. Është një punë disi e veçantë, do të thoya, dhe qëllimi im është për më parë kush është ka talentin dhe gjasat për më pas ecuri dhe me dhënë dhe një suport. Duke kaluar gjithë gjërat, gjithë vështirësitë që kam pasur edhe vetë, mundem mendoj t'i jap suport edhe lojtarëve të ri, cilët kanë dëshirë, kanë talent, vullnet dhe pastaj kjo është ajo pjesë e bukur e kësaj pune. Kur kam pasur në emision Milotin, ai ka një dashuri dhe një respekt shumë të madh për ty, jo vetëm si menaxher, por ka edhe një vlerësim shumë të madh për ty edhe si profesionist futbolli, por edhe raporti juaj shoqëror. Altin, ti je njeriu që ta themi më shkurt, ke zbuluar Milot Rashicën, do të thënë talentin e sot një nga emrat më të mëdhenj shqiptar, mund të them futboll, por edhe në Gjermani, një nga emrat më premtues që jo vetëm në Bundesliga, por që kërkohet nga pothuajse gjitha ligat në fund. Më thuaj pak si erdhe deri te Miloti ose në Milotin ka qenë diçka në vërtet e veçantë, se më thën unë kam qenë duke parë televizor super sport në lundë Kosova me Gane mos ka përë ndeshje misore, Kosova nuk ka qenë akoma ujtë njështë ka qenë atërë. Dhe kur e shofën futët, Miloti, Miloj, ka lëtë 20-30 minuta, nuk e di. Po e kam memorje, shikojmë i jepë fityrën kamera dhe vetëm shofë, ta shpi ka nga trofushin, s'ka mundë si këtë shumë i vogël. Në tjetë 16-17 vjeqë, ishe 17 vjeqë, Miloj, 17 vjeqë. Sa i kishtë e bo, bush më duhet. Edhe thash, e pash dhe thash, që se do bërë një futbolistë nga këta dhe jetë ky. Edhe rastësisht qëllohë edhe një në Shqipëri me Dritan Shako Hoxhën, i cili punon edhe për Super Sportin. Dhe i thash, duke pa një lojë, unë ndjede e Shqipërisë, pash me Lotin, thash, o shifje këtë kush është ky ma, pa ma dhe letër yeah. Të formacionit dhe këtë dion. Në fund fare, Milot Rashica, se se jamaj ta me në emrin, po direkte pash, si të figurative. Dhe pastaj i thash gjen numrin e babait dhe Nexhmedini kishte qenë kishte qelluar në stadium edhe mbas asaj e përshëndesim gjatë Nexhmedit. Nexhmedin përshëndetje. Dhe u taku me të në hotel dhe kur u shum në hotel bile sa shkitet të jetë babai i Milotit. Sepse ngjanin po. Edhe kanë nga ta fizion. Po dhe synim nuk i njeh. Ne më bëj çepin vetes, faleminderit. Edhe aty fillove me Milotin. Edhe aty pastaj fillu me Milotin dhe vazhdoi rrjedha dhe fillimisht e vitese, nga vështria të ke vitese me arriti që ta dërgonim atje, u bë transfer ke vitese, pastaj pas 2 vite e gjys erdhi në Werder Bremen, u bë tash 2 vite e gjys. Po tash 2 vite e gjys. Tash
Ti je menageri ti dhe normalisht Milot Rashica është një nga emrat më të përfolur sot për sot në Bundesliga dhe është sigurisht një krenari kontare që kemi. Na zbulo pak më tepër ku do e shohim Milotin sepse ka shumë buj, flitet shumë fjalë për transferimin e ti. Domethënë është fol shumë në këtë markat. Na zbulo pak më tepër ku do kemi si është shumë detaje, nuk mund t'ja pavarësisht. Sigurisht, po tani na zbulo pak. Ta dëgjojmë SMS për të. Jo, do pa fut. Jo, Miloti ka bërë me vërtet këto 2 vite gjys ka bërë hapa përpara. Unë jam i bindur që Miloti akoma ka shumë herë më tepër për më bë. Duke parë edhe këtë vit fatkeqësisht klubi Werder Bremen nuk ka hecë dash siç e kanë pritur ata si klub, po dhe unë personalisht dhe me thënë edhe që është fazën e parë pavarësisht se kanë qenë në vështirësi shumë dhaja, ai ka tregu. Mbas pandemis tash i kur nisi dhe kur rifilloi sezoni, pati dy ndeshjet e para luhatje në rendimentin që ka, që normalisht çfarë mund t'i japë Miloti, por edhe një herë unë besoj që Miloti shpresojmë ta dërgojmë me një skuadër ku të ketë shanse të luajë dhe on Champions League në Europa League dhe pastaj aty do t'rregoj edhe më tepër vlera dhe cilësi që ka. Ai është lojtar ofensiv dhe fatkeqësisht Werder Bremen ai më tepër ka punuar nga mbrapa sesa nga përpara. Duhet të rrej vetë topat edhe duke krijuar. Edhe është diçka e vështirë, po shpresojmë dhe pastaj bëjmë një intervistë tjetër dhe më të mirë. A kanë ndonjë klub që ka klube, më thonë që ka pas nga gjitha ato ligat që përmendën, nga Premier Liga, nga Serie A, nga Bundesliga, kështu që do rri Miloti në Gjermani apo do ikë nga Gjermania? Tash kjo është pyetje tipike gazetareske. Jo, nuk jam gazetar, unë jam aktor. Unë s'fare. Nuk jam nga i fshat. Nga që e aktor, po dhe gazetar. Po, u shpresoj mi fjalë dhe njerë. Shumë gjasa mund tjerë që edhe mund të rinë Bundesliga, por nuk i djetë dhe e. Po flitet si mundësi nga i psiko, është e mundur? Po ka qenë dhe tem nga i psiko. Ka koqe, edhe jo vetëm Leipziku, po një ndërtoft, natyrisht, po që është Leipziku, po ta është i dhe presin dhe njerë, dhe jam dhe disa detaje që duhet më... Edhe mund t'i them gjitha. E kuptaj. Altin, si është raporti e një menageri me një lojtar? Është funksionon mirë me Milotin? Shumë mirë. Edhe një, ne kena, nuk kemi marrëdhënie normale menaxher dhe lojtar, ne jemi edhe më tepër, si më thënë, familjar, në sensin që u bëm vite që punojmë bashkë dhe Milotin dëgjon, po nuk dëgjoj atëre mund t'i bërtas, jo, nuk i bërtas. Ta shesh bo dhe babë, nuk i bërtas, ta shesh bo burë. Sigurisht që urojnë. Po, Miloti është edhe një, djalë shumë modest, është me këmbë tokë dhe kjo është e rëndësishme për futbollista që arrin ose bëjnë hap masapi është gjë më kryesore faktikisht që gjithmonë ta kthesh kokën mbrapa dhe edhe nga suksesi që do kesh o nga fama ose edhe nga të ardhurat prapë duhet me qenë me këmbë tokë si më thënë dhe këtë gjë e bën Miloti dhe pra të nuk kam asnjë dyshim që do ndryshoj. A beson tek kualifikimi Kosovës në Evropë? Jan dy lojë, unë besoj që janë gjasat shumë mira. Varet edhe pasaj edhe nga forma grupit, se dhe tash i klubet. Në Bundesliga e Rennes dhe varet kur dhe zhvillojnë lojërat dhe sa në qëfar forme dhe edhe letarë. Dhe shpesoj që letarë të kenë formë mirë dhe një e beshe diçka fantastike. Shkojnë në kampionat Europian, unë do kisha dëshirë kisha në stadion. Altin, gjithë të vitë e karierë, gjithë kjo mundi i derdhur për fanelën kombëtare, kuqezi edhe për sigurisht për klubin e Hanoverit, ku i edhe legend. Si të ka bon një kjo ndjesi ty si, Altin, a është i plëcuar ajo ëndra e jote për këti shqiptarit? Më tepër se ëndër, si me thonë, edhe një, po da këtej kër e këtej kohë mbrapa, ose si kam ndrëdhuar gjithë shka që kam kalu, ka qenë dhe ëndër me sy hap nuk mund ta bësh kaq bukur si më thonë Tojza, edhe në fund fare që ishte edhe një mbyllje shumë e mirë, një fjalë shumë emocionale. Edhe kjo normalisht nga kjo anë atë që the ti kur ka qenë dhe loja fundit
Dhe njerëzit, në basa sajt loja, unë faktik ishtë luta dhe disa mujë ke ekipi 2 i Bayern, ishte tjesht vetëm një diçka për me përfundu, si me thëmë, karjeri me kishe përfundu veç këtu në Hanover, dhe kur ndodhi ajo gjë, më dukë si kur kisha heq një çantë nga shpina, dhe isha shumë i lirë, dhe njerëzit duke, sajt që të ishin danke, altin danke, danke, dhe më thëmë faleminderit. Edhe unë i thash, ish vinë Albana, i thash. Me të vërtet, edhe kjo ka që një hipotezë, ose më dhe me thonë një diçka që edhe këtë se kemi harru asjerë. Dhe fund fare, kur në zehja, të është një mos shqiptarë, me të nëse të në sajtë. Edhe unë prapa sajtë i kisha gjerë gjithmonë, edhe kur luja futbol, që kam qenë edhe impulsiv. Po, më ka bërë shumë përshtypje dhe herë dhe loja e fundit plus edhe mbas atyre viteve dhe tash edhe sot e kësaj dite që shikon njerëz dhe prap ka herë mbas herë komplimente ose një buzëqeshje mjafton. Kështu që ajo është më tepër se kompliment, si më thonë dhe atëherë mund ta shohësh veten pasqyrë dhe thua Altin nuk e bën shumë gabime gjatë karrierës, kështu që je në rrugën e durë. Gabime bëjmë gjithë, do të thonë këtë gjë, po në anën e karrierës po them ma tepër që ja mundu ka pas dhe unë ato dopsit e mija. Ullje ngritje. Ullje ngritje edhe këto nxehtësit në herë, nuk janë gjithmonë pozitive, po këtyre edhe ju ka pëlqyr. Kështu që dhe tashi, ose në thëna dhe që ishka qenë i knaq për atë që kam vërë. Qëfar duhet ketë një lojtarë që të ketë këtë rrugtim si të antinale? Sepse jam i bindu që po në ndjekin shumë lojtarë që luajnë të ri, që ka nëndra. Mendoj që në radhë parë dëshira dhe tjetë, edhe s'du të me gjithë dhe alibi, se shpesher jo trajneri, jo koha, jo kjo, jo ajo, natyrisht i ka, nuk është gjithë shka e letëse, dhe ke maja, është si maja iceberg, si e tojmë, aty të arish lartë është rrugë e vështirë, se shumë futbolist ka, konkurenca shumë e madhe, vetëm kjo, dhe të me qenë gjithë më serios, në ato qëfar bëm, unë s'po therë dhe njerët me shku në nëndë me fletë gjumë, se cili si të dojë, por në momentin kur ti ushtronë, ose kur jetë kur luan një fletë, atëre dhe t'esh 120% në fushë, jo vetë me trupë, po edhe me mëndje. Altin, kushtë dhe ishte mesajji për fundë, se jena dhe në fundë në emisionit, kushtë dhe ishte mesajji i fundi që ja u dërgonë publikët shqiptarë dhe gjitha tyre tifoza, kushtë që zi që kanë duar të rëkidur dhe kanë bështetur gjitha të vide me në fanerën shqiptarë. Dhe me thonë rrini shqiptarë. Për gjithë, mi fjallë, t'i uroj shëndet, mbarësi, duhe në i venin t'uj dhe bëni diçka, edhe sigur tjetë diçka e vogël dhe kaqë. Altin, unë jam krejtë në fund të emisionit, do të falenderoj që ishe pjesë e emisionit Ikbin Albana, pata knesin që të vizitova këtu në Hanover si një legende futbolit shqiptar, por edhe e këti qytete që t'ka vlerësuar për 14 vite si pjesë e saj, mund t'falinderoj të urej shëndet dhe gjithë mija. Dhe për fund, duke di që je një krenari i kombëtare, unë personalisht dhe sponsor i emisionit kemi vendosë që të japim dhe të dhurojmë këtë orë që mban pikrisht simbolin e Skënderbeut dhe që është një orë shqiptare, ti na ke dhuruar shumë herë krenari në fanelen, kështu që të falenderoj që ishe pjesë e emisionit tim dhe të falenderoj që gjete kohën që t'jesh pjesë e emisionit. Me shumë krenari, edhe ju juroj fatë, suksese dhe me gjitha shnet. Dashur shikus, unë Altin për fund, i përshëndes gjithë shikus me simbolin tonë këmëtar, shqiponin. Dashur shikus të emisionit Ikbin Albana këtu në televizionin të shtatë, ju isha me Altin Lalen, legendën shqiptarët të futbolit dhe të klubit të Hanoverit, ku pata knesin të zhvilloj këtë intervist dhe këtë rëfim shumë emocionus dhe të jarë zakonshëm. Miru pafshim dhe shihemi javën të edhe në një qytet tjeder me tjetër shqiptarë. Altin, falenderoj dhe ishte me knesin. Falenderoj.